Barkodin, barkodin e ka, ajo e ka barkodin. Por po tani... barkodit duhet të ketë një numër sigurie zotëri, duhet të ketë një numër sigurie, një numër serie, një numër serie. Ti mund ta presësh atë vetëm jep me një ditë seri, hajde kush e kupton atë? Jo, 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 shiko, bileta kur bën, merr me, domethënë, e para punës po të them vetëm një gjë, me që shiko, bileta është me PDF, që vjen kështu me, domethënë kur ta dërgojnë. Apo jo. Federata ka bërë një përsa i përket, domethënë, mënyrën se si shpërndan federata është më së rregullt, ëh. Domethënë përsa i përket elektronikës, ëh, faqes elektronike që vjen. Tani problemi është ti e merr, e hap dhe e merr i Zotit. Ose është shqisoj që e ka marrë tani biletën. Tani unë me këtë biletën, një bilet, unë e shes 20 erë. Por them e shes 20 erë, ja shes 20 tifozave kosovarë që vinë, sepse ai nuk mendon që ata do bëjnë një denoncim, ata faktikisht në bazë të celularit, të Instagramit, të rrjetit social, ata biletën se kanë gjetur rrugën, se ajo s'është letër. Shikoj, falsifikimet bëheshin me letra. Pak rëndësi ka më, është formë tjetër në falsifikimi, mos e merr literalisht falsifikimin ti, ndërhyrjet e firma me dorë. Da, kom, ta, tu kuptoj më? Ka një lloj logjike, tani këtu është rishitja, kjo është rishitje 20 herë, asgjë tjetër. Por që është... Po prapo, si e preve, më thënë, si e parandalon këtë lloj fenomeni. Nuk e di si e parandalon. Nuk jam, kjo nuk është metodë që ndjek vetëm stadiumi i Shqipërisë, ndjekin tërë stadiumet e botës, sidomos perëndimore. Po sigurisht, po sigurisht. Tash pse nuk ndodh? Sepse ka një security, ka një lloj filtrimi që ti e merr një herë, ajo del nga numri, duhet ikë nga seria, sepse është shitur një herë. Është logjike. E kuptoj. Domethënë, ajo është me PDF, vjen nga Federata Shqiptare e Futbollit, vjen me PDF. Ti klikon, hapet bileta. Po. E mora unë këtë. Tani unë me këtë bilete shes pare mire shes 10 erë. Rishitja kësaj bilete 10 erë, do të thotë që nga të 10 këta njëri do futet stadion. Ma të barkodin. Me të barkodin. Kishte një element sigurie tjetër. Ka një element, pasaj, elementi sigurie se kam fjallë në nëse. Dhe akor se shes në kaj, më të shes në 200 Me atë, po për pikërish, tani që ndodhë? Gjithë problematika është atyre që blejnë. Ti, kur them ti, ata që vinë nga Kosova, ata që vinë nga Kosova duhet të jenë shumë kujdesshëm, se të do thuash ti po, tani kjo punë kështu është, jo, sa kështu punë. Edhe nga jashtë. E para punës jep bileta, shiko, un kam shkuar, kemi shkuar në për, un fal profesionit, them drejtën, bëj akomodim dhe është tjetër ndryr, por kemi shkuar në për kabinate, për shumë në Budestik, kemi parë ndeshje atje, por ditë them vetëm gjë që edhe kur i kemi marr biletat për shokët që i kanë futur, sigurisht i kemi marrë njerëz që shiko, kanë një farë garancie. Një farë besueshmërie. Kanë një farë besueshmërie që do të thotë, megjithatë është një fenomen, që ndodh. Tani, ai ky është një fenomen, shiko, ky është fenomen që ndodh gjithë botën. Problemi është që ata duhet të kenë një diçka që do të thotë, e kanë marrë nga Instagrami, e kanë marrë nga faqja, e kanë marrë nga WhatsApp-i, se bëjmë, ai në një vend ja ka hedhur ato bileta nuk janë kështu, kape gjeje, do thosh ti mund ketë hapur adresë falco. Po dhe me adresë falco them që sepse faktikisht herën e parë me çekët dhe me polakët kanë ndodhur shumë, u arrestuan. Tani bëhet fjalë për 10 bileta, njëri kishte shitur 10 bileta nga 400 euro.